Grazie në goca, skurdoni juve. Ulluni, bajza. Ullu dyshmet se ka përbytje. Po një sheqyr që nuk... Sheqyr. Që nuk jeni studentet të fakultetit të shkencave të natyrës. Se? Se do t'ishit brëna. Ku? Do t'ishit brëna. Brëna? Brëna. Studentet brëna? Po brëna janë studentet. Kush i futi studentet brëna? Kjo është api fundit. Kalem ke api i parë. Pra ka një atërdi që gjullohet një histori. Në fakt, profesor Sokola Bazi është shkarkuar nga puna, a i pretendon me pa të drejt. Do të dëgjojmë të gjithin profesorin në atë që ka thot. Një ditë më pas shkarkimit, profesori me të drejt, sepse ligja e përmban, ati të universitetit, edhe vetëm atit, që një pedagog i universitetit mund të mbështesë studentët të bëhet lider ose udhëheqës i tyre në pak mesi që ata kanë, në protestat që ata zhvillojnë. Dhe profesori ishe mbështetit, prandaj e kanë... Këtu e kanë ngrënë derrin ai. Që duhet ati të protestoj kundër qeverisë? Po, studesh më profesor, jo kundër qeverisë, kundër dekanatit... Po, dekanatit qeveria është. Rektoratit e tjetje, kushteve të laboratorëve tjetje. Po, protestosh ti. Protesto. Profesori ishe në mbështetjet e atyre, kupton apo jo? Pati edhe një ballafaqim me rektorin zotin Dhori Kule, i cili i rënditi në mënyrë skeletike, qartë dhe pastër të gjitha, sipas profesorit skelet që ka bërë rektorati dhe dekanati për përjashtimin, për largimin e tij e profesorit nga puna. Jo më lart se sot profesori studentë ishte një protestë në mbështetje të profesor Sokolit, se është larguar nga puna me pa të drejtë. Dekani zriti policinë, policia çuditërisht U përgjigj në të. Edhe pse ka pas me qindra telefonata, 129-s nuk është përgjigjur njëri. Sa po mori Dhori Kule? Jo, nuk mori Dhori Kule. Jo, Dhori Kule. Dekani i fakultetit. Jo, Dhori është rektori, mos e ngatarrojmë. Rektori ka thënë dekani, dekani ka marrë policinë. Ja, dakor. Atëherë kjo është historia me pak fjalë imja. Ta ndjekim hapa sapi profesor Sokol Abazi, i cili qartë, pastër, bukur. Ankohet zotëri. Ndije pak. Cilat janë faktet? Me datën 10, dekani më jep një vërejtje disiplinore të gradës 2, që gjoja që nga punësuar pa marr leje, kur çdo gjë është e vërtetuar që ka marr leje si gjithë pedagogët e tjerë. Në datën 13, pas ka dërguar një kërkesë te Dhori Kule për pushimin tim nga puna, dhe në datë 14, atë ditë që u ndal në televizion dhe protestoi bashkë me studentët për kushtet skandaloze të laboratorëve dhe për vënien në rrezik të jetës tyre, Dhori Kule firmos shkëputjen e marrëdhënieve me këtë universitet për Sokol Abazin. Dhe kjo më vjet në DNI nga dekani vetëm në datë 17, pasi ishte firmosur tashmë dhe pushimi nga puna. Kjo është skandaloz. E para, e dyta, ka shkelje të rregullores dhe të statutit të universitetit, e cila thotë, përpara se të jepet një vërejtje apo mas disiplinore, punëmarrësi duhet të thëritet, të jepen faktet, të dëgjohen argumentat e tij, të mbahet proces verbal dhe vetëm atëherë mund të jepet një mas e tillë, gjë të cilën nuk e ka zbatuar. Për këtë është vënë në DNI Dhori Kule në datë 11 me një email nga ana ime. E ka ignoruar komplet. I kam kërkuar të mos e marri parasysh atë vërejtje për çdo veprim të tij. Përsëri referohet në letrën e pushimit nga ana ime. Nëse mbështet një student në këtë fakultet, kjo ndodh. Të pushojnë nga puna në mënyrë arbitrare. Një profesor universiteti nuk mund të pushohet brenda 4 ditëve. Në zbatim të kodit të punës, merr 2 vërejtje dhe hajde ik. Këtë e kanë bërë edhe për kolegë të tjerë. Kur ja kanë vënë në DNI këtë dekanit, mbledhjen e djeshme, më thotë, "Jo gjithmonë rregulloria zbatohet." Është absurde ta dëgjosh këtë nga një dekan. Në letrën e rektorit thuhet që jam larguar 20 ditë nga puna pa leje. Nuk e di, është absurde. Nuk më kanë vënë asnjë fakt, nuk më kanë pyetur, nuk më kanë thënë cila ditë, si e kanë vërtetuar. Kanë vetëm një letër të shefit departamentit, i cili thot për 3 ditë, në cilat po kam qenë në një konferencë në Tenerife, jam përfaqësues i aksionit KOST për Shqipërinë 1201 dhe kam qenë atje në një konferencë dhe i kam vënë në DNI edhe shefin e departamentit. Bravo! Pra, profesori... Profesor! Profesori me të tijen, profesori, profesori... Minimumi profesorit, dy paralajmërime, nuk ja bënin dot? Ora ti, kanë ke dekani, a rektori, më ndjeni se kam shumë respekt për ju, po e flasë shumë mënyrë institucionale dhe pak me humor. Kanë ke të ashtë i rektorat, i dekanatit me enë me pedagogun. Ta gjoj dy fleta A4 për pedagogun. Jo, problemi e që këtu të më dhe në që... Atë që ka qasja bën profesori, profesor Sokoli, që ka kohë që profesori ka bërë ankesa për kushet e këqija të laboratorit kimis në këtë fakultet të shkencave, për abuzime me fondet e gjëra tjera. I pash. Erdi një moment, profesori përshkollet pak. Më falj. Si shtot profesori? Po, profesor. Po i ke parë magazinat ku mbashin armët kimike në Irak? E pse të duken më keq ty ato? Njësoj i keni laboratorit. Si, njësoj. Ankoni ju. Super laborator. Futet robi vdes. Atëherë, pas kësaj ankese, pedagogu, profesor Sokoli, ishte në mbështetje të studentëve. Po. Për kushtet laboratorike, për gjërat të tjera, abuzimet, okay. Se foli. Dhe në atë moment u futën në takim me rektorin zotin Dhori Kule. Përshëndetje. Ndiqeni të tërën, nuk ka nevojë fare për siç ishte, un po e jap. Domethënë, ndiqeni pak.
Problemi kryesor për cilin po protestojnë studentët sot është se në kushtet kur studentët e Fakultetit Shkencave të Natyrës kërkojnë që dekani i cili ka shkelur hapë rregulloren edhe statutin t'ju siguroj masat e sigurisë bazë për studentët për orët e laboratorëve, kërkojnë që të ketë investimin laborator të Fakultetit Shkencave të Natyrës dhe mos rritje të tarifave studimore për studentët. Dekani jo vetëm që nuk zgjat të marrë parasysh kërkesat e studentëve, por komplet arbitrarisht zgjat të dorëzoj kërkesën për pushim nga puna të vetmit profesor që ka dalë publikisht në mbështetje të studentëve për këtë rast. Ju lutem respektoni rregullat dhe ligjet e këtij vendi. I wish I was a hunter in search of different food. I wish I was the animal which fits into that mood. I wish I was a person with unlimited breath. I wish I was a hunter. Profesor, jemi këtu përpara rektoratit. Çfarë do të kërkoni nga Zoti Kule? Unë kam ardhur këtu të mbështes studentët, cilët do t'i kërkojnë atij, përse nuk është respektuar statuti i universitetit dhe nuk kanë këshilla studentor funksional ligjor. Përse nuk është akorduar mbrojtësi i studentave, i cili është me statut u takon që përfaqëson një pedagog që përfaqëson interesat e tyre pranë administratës, përse buxheti nuk bëhet transparent siç e kërkon ligji për buxhetin. Për kushtet laboratorike? Për çdo gjë kushtet sa më të mira në shkollë, pasi ne rrezikojmë jetën tona ato laboratore. Atëherë dekani është njoftuar dhe na ka thënë të sërish të futemi në mësim në ato kushte ku jemi ne rrezik. Nuk mund të futemi. Pastaj profesori vetëm i cili na ka mbështetur është profesor Sokola Bazi. Dhe ne gjithashtu e mbështesim atë dhe ai është përjashtuar nga puna. Ai kur pa leje duke dhënë nga 12 orë mësim për televizion. Janë rregullat, është leja që ka marrë nga shefi departament. Është leja që ka aprovuar dekan. Emri i mi kërkoroni parë. Dekani ka në fund të letrës thuhet: Refuzohet leja për Elda Markun, Daud Veizin, Zana Gaqe, Gjuljeta Hamiti, kolegët e mi, të cilët unë dija se nuk ishin punuar. Kanë punuar me refuzim të plot leje dhe dekani s'u ka dhënë as masën më të vogël. Mua, për të cilin ai haron emrin tim, se nuk është prehur, as në listën e aprovimit, as në atë të refuzimit, më jep leje dhe të masës së rënd. Deka, rektor, jo, nuk ka në rregull. Ky rektor që del sot këtu. Është vënë në dijenim datën 11, direkt pas masës time dhe i thuhet: "Dekani ka shkelur rregulloren dhe statutin e universitetit." Pasi masa disiplinore jepet pasi bëhen verifikimet e nevojshme. Për shkeljen dhe dëgjohen paraprekisht mendimet e punëmarrësit. Asnjëherë nuk jam dëgjuar. Duke mbajtur proces verbal me shkrim. Ku e keni proces verbalin? Mos e përgjigj. Më ndaloni deri në fund. Masa disiplinore i komunikohet është rregullore të cilën ky rektor e ka shkel me dy akëmët. Që më datë 11 nuk ka dënjuar të më therrasit thot: "Zoti profesor, hajdeni paraqitni mendimin tuaj." Nuk i ka kërkuar dekanit thot: "Ku është proces verbali me firmën e Sokola Bazit, siç thot rregulloria? Siç thot statuti?" Bukur, pra, kjo ishte biseda që profesori, të themi kështu dhe kjo mënyrë figurative, i ja plasin në fytyrë të gjitha argumentet që kishin shkelur rektorati dhe dekani. Yes, tell me. Çai kushton te dhorit? Ti dëgjon. Po zoti dhori të shkelur. Zoti dhori, falë. Zoti dhori, po. Kërkoj ndjes. Po, zoti dhori. Çai kushton te zoti dhori? Dhorit. Ti dëgjon te këto student? Ti merr te këto ankesa? Dale more ty, e mamën Ramizalidi. Po studentët rrëzuan qeverinë më tekën në Europë. Jo, gjithë. As Ramizalia nuk shkarkoi pedagogët atje që mbështetin studentët. Nuk i shkarkoi. Po çka kushton te ti? Nuk e di. Dale mos e nuk i kuptoni. Nuk i kuptoni ta gjëra se jemi të rëndon. Sot studentët përsëri vajza bën një protestë në mbështetje të profesorit të gjyrës Sokolit për shkarkimin e tij. Ndije pak. Ditën e djeshme studentët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës kanë dalë në protest për kushtet e laboratorit në këtë universitet, por edhe për heqjen e pedagogut Sokola Bazi. Protesta ka vazhduar edhe mëngjesin e sotëm dhe sipas informacioneve disa nga studentët janë shoqëruar në komisariatin nr. 3.
policia ndërhyn tek fakulteti shkencave, brenda fakultetit shkencave, ushtron dhunë, edhe jo vetëm mua, dy çunat e tjerë që janë futur brenda, në komisariat që kanë marrë, kanë trequr zvar. Motra ime po filmonte dhe ata që panë që po filmonin, që mos kishin prova neve, kërkon aparat. Motra ime nuk ja jep, ato e kapin zvar dhe motrën time, të heqin deri kë makina policisë nxjerrin jashtë, të heqin zvar fare. Për protestën paqësorë që ne ishim aty, që në rastin ton në komisariat kjo quhet si tubim. Ishin thjesht duke bërë një protestë paqësorë për kushtet më të mira në shkollë dhe gjëra të tilla. Udhuna atje po, kurse këtu brenda komisariat jo. Atje po janë marrë me forcë. Pra këto ishin pan intervistat e studentëve që sapo dolën nga komisariati, më thonë sot paradite dolën nga komisariati numër 3 këtu në Tiranë, të cilët shprehnin habi për arrestimin e tyre. Çuna goca mos u dorëzoni. Vazhdoni protestoni për drejtat tuaja. Nëse jeni në drejtën tuaj, do të keni mbështetjen absolute, jo vetëm tonën, por gjithë atyre që janë për një sistem arsimor modern, të përparuar dhe me rregulla fair play, jo me dekani, më fal. Dekani, fola bukur. Faleminderit. Mr. Dekan. Yes. E ke pa çfarë po bëj studentët në Athinë? Ato e partita që janë sotera thënë për zotë çfarë. Ato që i ajo Greqia që po e marr rroba me buk. Po. Ato, e keni pa si protestojnë studentët atje? Si protestojnë apo protestojnë? Do fillojnë edhe këtu. Ë? Mos u mërzisni. Po më pse edhe atje kanë arrestuar, kanë bërë kjo. Kanë arrestuar, po se ishin me shishe Molotov. Kishin dalë kështu. Këto tanë ishin komplet paqësor. Studentët unë di që studentët i lart protestonte Ramiz Alia. Që ishe vinde nga një... Vajza, kujdesni ju, kujdesni, mos kundështoni policinë në rrugë, vajza. Këtemi me në pas pak. Ti keni sytë në balë tjetër, shikojni që bërë. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka dhënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.